Dashamirë, selam aleikum dhe ja ku erdhi koha që të takohemi sërish në këtë emision tashmë të njohur dhe i përditshëm, pra pas iftarit. E ditët ikin shpejt, ndërsa ne urojmë që Zoti tua ketë pranuar agjërimin e ditës së sotme dhe ditëve të kaluara të gjithëve. Shpresoj që do të kalojmë çaste të bukura gjatë gjithë këtij emisioni. Ndërsa se çfarë do të jetë përmbajtja e sotme, do ta kuptojmë nëpërmjet vegimit, vegim. Mi se takojmë vjerën edhe në këta emision të tashmë të ditës së 9 të muajt bekuar të Ramazanit, të ditë që përshkojnë njërë zakoni shpejt, në qëndrisht në shusëri me shikuesi tamë për mes emisioneve të drejt për drejta, dhe edhe në këta emision do të kemi një videolidhje me një hoxhë, do të kemi sonë të inshalla videolidhje me hoxhë Mustafa Tërniqin nga Durrësi, që është imam qytetin e Durrësit. Si zakonisht do të kemi reportazhe në këtë kësaj radhe do të kemi një reportazh që flet për unitetin dhe po ashtu do të tentojmë të kemi edhe një videolidhje tjetër do të vetë të flasim me sociologun Walter Nassufi që ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e gjithsesi ko pas kohë do të mirëpresim edhe telefonatët e shikuesve jo për të bërë pyetje sepse nuk kemi host të ftuar në studio por të paktën për të bashkëbiseduar rreth atmosferës Ramazanit, se si ata po e përjetojnë, si ata po e kalojnë këtë Ramazan në shtëpitë e tyre, ndonjë ide më të veçantë, ndonjë pjesë të plan programit tyre të adhurimeve të caktuara që i bëjnë gjatë këtij Ramazani, pse jo do të ishte kënaqësi. Gjithsesi kishte prezantime këto ditë. Gjithsesi po e kalojnë njerëzit. Patjetër, pra do të ishte kënaqësi që të vazhdojmë të kemi shikuesit tanë dhe të dëgjojmë prej tyre se si po veprojnë ata në shtëpitë e tyre, si po kalojnë me këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Po, sigurisht, do t'i mirëpresim që t'na telefonojnë, ndërsa tema kryesore sot me Hoxhin Mustafa Tërniqi do t'rasim për një figurë shumë të rëndësishme edhe të mirë njohur në botën islame, por që ka preardhje nga Kosova, të cilën do t'a kuptojmë pas pak, gjithashtu në bisedën me Walterin do të flasim edhe për ndikimin e Ramazanit në aspekt sociologjik, pas që është sociolog, ndër tjera do të kuptojmë edhe se si po kalojnë atje, edhe sigurisht që materiali për unitetin është shumë i rëndësishëm dhe kjo është një prej mesazheve tjera të Ramazanit. Sigurisht. Që përcjell tek njerëzit. Ndërkohë do të shohim nëse e kemi Hoxhën Mustafa Tërniqin në lidhje. Ndërkohë do ta inkuadrojmë, po e kemi Hoxhën. Selam aleikum Hoxh. Wa aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne shpresojmë t'ju ketë pëlqyer iftari sotëm. Po, alhamdulillah, çdo herë na pëlqen iftari. Alhamdulillah. Atëre, Hoxh, me ju sot, sikur se edhe u dakorduam, do të flasim për dietarin me preardhje nga Kosova, më saktësisht nga Istogu, apo burimi i Kosovës, Abdulkader Arnauti. Një dietar me përmasa botërore, sigurisht, apo jo? Pa tjetër. Atëre, Hoxh, sigurisht flasim për dietarët, kanë shumë vepra, kanë shumë bagazh të gjerë të punëve të mira të tyre, por fillimisht do doja të nisim nga fillimi i jetës së një dietari. Na thoni, çfarë ishte fëmijëria e Hoxhës së madh Abdulkader Arnauti? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Është e çuditshme që historia botërore në përgjithësi, jo vetëm ajo islame, na tregon se njerëzit të cilët kanë vuajtur në fëmijërinë e tyre, u është çel rruga për të qenë njerëz të mëdhenj në të ardhmen. Dëgjohem? Po, shumë mirë. Dëgjojmë shumë mirë. Po, tamam. Dhe nëse do të ndalemi të Sheikh Abdulkader Arnauti, Zoti më shirov, amin. Dhe shpërbleth me xhenetet e larta në ahiret, amin. Ishte njëri prej atyre njerëzve modest, të thjesht, me një familje
nga një anë besimtare muslimane, por tepër e thjeshtë dhe modeste në jetën e tyre, të cilët morën për sipër të bëjnë hijret pikërisht në Sham. Po. Ndërkohë në vendet e Sirisë, ndërkohë që shumica e Arnautëve, e shqiptarëve të hershëm, domethënë, donin të ndaleshin në Turqi. Kurse babai i Sheikh Abdul Kadrit donte ose synonte gjithmonë Damaskun. Sepse kishte dëgjuar nga hoxhallar të moçëm, hoxhallar të vjetër, që Damasku është prej qyteteve më të mira të nga kryeqendrat islame, që është përmendur edhe në hadithet e pejgamberit alayhi salatu vesselam. Ndoshta kjo ishte edhe një mesazh prej Zotit, një lloj nxitje për Allahu xhele xhelalu, që ia mbushi mendjen babait vet, pra babait të shehut, që të shkonte në Siri dhe pikërisht aty u çel rruga për me qenë dikushi në të ardhmen. Emigrimi ka qenë në vitin 1928, ka lindur shehu në 1931, pra ka qenë vetëm 3 vjeç, shkoj në Turqi. Aty ndalen pak, pasaj në vitin 1932, kur shehu ishte vetëm 4 vjeç, ato fillojnë hijretin, kalojnë në Siri. Është, ka qenë mahalla e vjetër e Arnautëve, shqiptarve, ku qëndronin gjithë bashk njëri tjetrin. Lagjet në Damask të shqiptarve janë dy më kryesoret, e Divanie, që është më kryesore, dhe një lagje dhe më thënë që është El Qadem El Asali, është pak më larkë, më në periferi të qytetit. Po, dhe shkuan me një herë në lagjën e shqiptarve, apo fillimisht u vendosën dikun tjetër? Po, sepse shqiptarët, ju e keni parasysh, shqiptarët e kanë zakon në mblidhen mas njëri tjetër, tjetë ajo që. Edhe për të ndihmu njëri tjetërin dhe të orientohen me njëri tjetërin. Por, do të këtu është rëndësishme, mendoj për ta përmendur, që fëmijëria e tij ka qenë tepër e egër për të, një jetë e egër për të. Po, por nuk ishin fare paraprakisht që ata shkuan në Damask të Sirisë. Sepse nëse kur emigruan, domethënë siç emigruan shqiptarët e tjerë, qoftë nga Kosova, qoftë nga Shqipëria, thashë që vendi i përshtatshëm për shumicën ishte Turqia. Po, por arsye për familjet besimtare, cila ka qenë, pse shkuan nga Kosova atje? Atë po them, për familjet besimtare që ishin të kapur prej fesë më shumë, mendonin që Siria, sidomos qyteti i Damaskut, ishte më i mirë për jetën e tyre fetare. Pavarësisht se jeta vështirë ekonomike gjithmonë ishte vështirë kudo, qoftë në Turqi, qoftë në Siri, qoftë. Dhe sa ishte i vogël shehu, është detyruar t'i ndihmoj babait të vet të shkonte shtëpi më shtëpi për të kërkuar familjarëve a keni dru me pre. Kjo nuk është zanat, kjo është një punë halli, kjo është një punë fatkeqësie. Nuk, siç rrëfehet domethënë prej tregimeve, edhe pse ishte djalosh shumë i vogël, ai nuk bënte naze, i gjëmonte, i shkonte, pasonte babën e vet, ku kishte ne i punë me ndihmu, e ndihmonte. Dhe nga viti 1937, apërsisht, ai për herë të parë regjistrohet në shkollën fillore. Ka pas për tyre që edhe nuk e në regjistrua fare në shkollën fillore, për të vetëm të arsye që i përmendojmë, arsye të vështira ekonomike. Dhe vetëm 5 vjetë ka qëndruar desa e krynë shkollën fillore dhe nuk ka mundur do të vazhdoj studimet më tej, zyrtarisht pra bëtë fjallë. Aty, masi mbaron, do më thonë, shkollën fillore, detyrohet që të gjej punë, do më thonë që është për konë, apo është pak më e mirë me pamin, do më thonë, e një djaloshi të një që porritet. Dhe baba i vetë i vjen keqë për djalin e ti dhe mundohet të gjej një zanat. Deri sa, duke kontroluar, duke kërkuar, gjen një dyqan që padroni apo pronarja ti dyqani ishte ordë ndreqës, por në të njëjtën kohë ishte dhe hoqë që kishte mbaruar studimet në Azhar të Egjiptit. Sa'id el Ahmar et Teli thoni që zonte mund të për muash për djalin e tim ndrejt hapë dhe i pek
Shehu ishte, do më thonë, djalë, kjo ishte një djalë i sjellshëm, me etik, i mirë, por mbi të gjitha këndonte shumë mirë Kur'anin. Kishte një zë melodios, një zë të bukur dhe me tejvid shumë të mirë. I bëri përshtypje këtij dhe i tha ti nuk je për të ndjekur, domethënë këtë për të ndjekur këtë lloj zanati dhe të përfundosh kështu. Ti merr këtë zanat, por ti ke shenja për të qenë një hoxh i vërtet i mirëfill. Andaj dhe nuk pranoi ti merrte parë për të mësuar zanatin. Dhe e ndihmonte për disa kohë, për disa orë në ditë, ai të mësonte zanatin e ndreqjes së sahatëve, dhe për një kohë tjetër shkonte në xhamin e madh të Damaskut, Beni Umeyye el-Kebir që quhet, dhe aty të mësonte me dietrat e kohës, që të cilët e kishin zakon të blidheshin në xhamin e madh dhe mësonin të gjitha dituritë fetare, duke filluar nga gjuha arabe, sintaksa, të gjitha ato format e ndryshme të arabishtes si gjuhë e gjerë që është, pasaj do të fillonin me Kur'anin, me tefsirin e Kur'anit, me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me usulin, shkencën e usulit, e kështu me radhë shkencat e ndryshme fetare. Dhe kush ishin dietarët e kohës? Kjo ishte paka shumë fillimi. Po. Asaj kohë. Urno? Kush ishin dietarët e asaj kohë? Në atë kohë kanë qenë dietarë të mëdhenj, të cilët domethënë shuheshin jo vetëm në Damask, por edhe në botën islame. Mirë, po këto ndaheshin domethënë sipas profileve të tyre. Njëri ishte për anin, një ishte për fikun, një ishte për usulin e kështu me radhë. Por hoxha më i madh që mblidhte të gjithë këto ishte sa Salih Furfur, një vëllazë i dhëbit në fil, në mbështetje të mëdha tiri, xhamin e kishte gjallë qytet në zënësve të ri, ku pati fatin dhe Sheikh Abdul Kadri, gjithashtu Sheikh Shuaib Nauti të bashkë të tonë, e të tregon dhe vetë Sheikhu këte, Salih Furfuri ishte ai më i madh për momentin që ai kishte për kemi nga pak probleme për shkak të rjetit. Po. Mirë, hoç po dëgjojmë? Po, mirë. Pati disa ndërprerje, hoxha, nuk ju dëzuam, nga kush merrte mësime vetë dietari mirënjohur Abdulkadir Arnauti? Ne pyetëm edhe për dietarët e asaj kohë dhe a ishin ata dietarë edhe ata prej cilve vetë Abdulkadir Arnauti merrte mësime? Po, unë ndoshta nuk është njëri prej hoxhallarëve, ishte vetë ky që i jepte shehut zanatin e ndreqës së sahatëve. Por në kalibër më të madhë, më thënë, ishte Sheikh Salih Furfur, njëri prej dietarëve dhe myftilerëve të mëdhebit Hanefi, i cili kishte zakon me teta, ushte me tefsir, me fikth e kshumë rrat. Atë në këtë me gjilis të këtë në gjallarve, me qëtë të shihu i nërum, 10 vjetë rresh duke mësuar diturit fetarë. Po, dhe pastaj kjo ishte rruga që nga fëmiria ti deri tek marja zanatit si orë ndreqës, por edhe marja dijes në xhami dhe nga dietarë të ndryshëm. Pastaj arriti të bëhej edhe ligjërues në xhami? Po, pa tjetër. Shehu, zoti e mëshiroft, kishte zakon. Gjithçka që mësonte, u atërgonte të tjerve. U atërgonte shokve të vetë. U atërgonte komshive të vetë, u atërgonte familjarve të vetë, shkonte në mahalën e Arnautve, dhe kishte një lloj ndjesie të madhe, një ndërgjegjësim të madh për fenë Allahut xhelle xhelal, dhe mësonte një hadith, u atërgonte të tjerëve. Mësonte një meselë të fikut, u atërgonte të tjerëve, dhe kjo e bëri që në moshë shumë të re, të përgatitej, që të jetë, domethënë, të jetë njëri i aftë për të komunikuar dhe për të kumtuar dhe treguar të tjerëve fenë Allahut xhelle xhelalu, argumentuar me argumentet fetare, qofshin ajete dhe qofshin hadithe.
e mësoi shumë mirë gjuhën arabe dhe në moshën 18 vjeçare bëhet imam edhe khatib për të mbajtur hutbet e ditës së xhumës në njërin prej xhamive të Damaskut, kryesisht në lagjin e shqiptarëve, ku faleshin shqiptarët, kishte edhe njerëz të tjerë përveç shqiptarëve. Hutbja ishte në gjuhën arabe, aty domethënë qëndronte në atë xhami ku ishte imam shehu, ishte edhe shek Nasruddin al-Albani, aty falen në të njëjtën xhami pas Sheikh Abdul Kadrit, Zoti më shëroj. Edhe pse i ri në mosh, që në moshën 18 vjeçare njerëzit filluan ta admironin, qoftë për mënyrën e hutbeve, qoftë për tematikën e hutbeve, qoftë për qartësinë e komunikimit dhe sqarimit, por mbi gjitha dhe për zërin e bukur kur këndonte Kur'anin sa ishte imam. Pak a shumë mund themi që Allahu Xhelle Xhelalu donte t'ia çelte rrugën për të qenë njëri i pranuar tek njerëzit, sepse të fitoje simpati dhe të ishe dikushi në qytetin e hoxhallarëve, qytetin e ulemave, nuk ishte kollaj. Sigurisht. E megjithatë ai e filloi aktivitetin e vet në mahallën e shqiptarëve që ku kanë filluar dhe shqiptar të tjerë që nuk janë njohur faktikisht, disa e kanë ndërprer rrugën për gjys, disa e kanë vazhduar, por nuk janë njohur sikur janë njohur këta të tre, domethënë Sheh Abdul Kadir, Sheh Albani apo Sheh Shuaib al-Arnauti dhe Suleiman Vehbi Suleiman Gavoçi po ashtu. Ndërkohë, Sheh Abdul Kadir ndryshe nga të tjerët, arriti që hutbet të mbante në atë formë sa të pëlqente shumë dhe arabëve. Dhe ashtu filloi avash të dilte zëri, domethënë ta njihnin njerëzit më gjerë. Po, dhe sigurisht është mjaft e vështirë të vish nga një vend tjetër, të shkosh dhe të përshtatesh në vendin tjetër dhe të bësh dietar edhe i një vendi, i një vatre të dijes, siç ka qenë në Damaskun atë kohë, padyshim. Jo vetëm kaq, por banorët e vjetër të Damaskut e kanë pasur një problem faktikisht, që e kishin të vështirë të pranonin njerëz të huaj. Tani, a është kjo gjë e mirë, apo është gjë e keqe, kjo është diçka që i përket historisë. A kishin frikë se integrohej në mesin e tyre, integroheshin njerëz të cilët ishin të papëlqyer, apo nuk ja dinin të ardhmen, apo kjo është çështje që u bërt atyre. Dhe shehu, jo vetëm me mënyrën e hutbeve, mënyrën e komunikimit, me diturinë dhe qartësinë që kishte, por ishte edhe njëri i mirë në zemrën e tij. Njëri që sa po filloje të bisedoje me të, a i të bëndë të më thonë për vete. Dhe arriti të gjente vendin e vetë, prenda të më thonë një hapsire që duhet të themi të më thonë, ishte një hapsir që nuk pranonin kolaj njërës të huaj. Pra jo Damaskian, jo Sirian që ishin aty autokton. Po, dhe që fa ndodhi pastaj, si vazhdoj vetë djetari Abdulkadir Arnauti, ligjëroj gjatë në gjami, çfarë ndodhi pastaj me të? Sheh Abdulkadir ka ligjëruar dhe ka mbajtur hutbe në gjami të ndryshme të Damaskut për 20 e sa vjetë më ratë. Ka ndryshuar disa gjami dhe gjamia e fundit ku ka mbajtur hutbe dhe aty, do më thonë, morja te namin e madh, apo u njoh të këshumica e njerëzve, ka qenë Gjamia Muhammedi në Meze, në një prej lagjeve dhe me thëllë të Damaskut. Madhe një lagje, prej lagjeve të pasura të Damaskut. Dhe ishte e çuditshme që çështja e hutbeve, me që pëndalim për momentin të hutbet, do të vinë të gjithmonë, do të kishin ndihmën e policisë rrugore që të hape i rruga pasi mbaron të hytbja. Sepse vini njerëzit nga gjitha lagjet e Damaskut, nga periferit e Damaskut, kishte rast se vini dhe nga qytetet e tjera. Mbushej xhamia brenda, mbushej obori xhamis, mbushin rrugët rreth xhamis dhe detyroi policia pastaj të vendosen ato regullat rendin që mos kishtë në më thonë probleme në qarkullim. Unë e mbaj mend që në vitin 1994, e më pas, 93-94, ku kam qenë fillimet e mia, ku kam qenë student, shkoja vazhdimisht falesha gjuman atje, dhe ditëm vetëm te që futeshe në xhami, uleshe, kur e dëgjoje në formë të drejt për drejt shehun e nderuar, nuk mund të mendoje diçka tjetër, ishte i përqëndruar në fjalet që i thonte, për dy arsye. Arsye e parë, ishte i sinqert në fjalet që nxirrte nga goja, dhe arsyeja e dytë ishte
i qartë dhe i ditur në ato që ai thonte. Pra në çdo aspekt ai të bënte domethën për veten. Po, dhe hoq sigurisht që kemi pasur rastin edhe ta dëgjojmë edhe në gjuhën shqipe në disa ligjëratat e tij fliste aq bukur gjuhën shqipe dhe ligjëronte aq bukur. Shiko, për hir të vërtetës ne do themi që ai e fliste bukur gjuhën shqipe sepse nuk kemi se çfarë themi tjetër. Ndërkohë vetë shehu i nderuar thonte që unë me shqipen kam problem. Ai që e njeh gjuhën arabe dhe ta dëgjonte në gjuhën arabe vërtet do të mahnitej nga gjuha e pasër dhe e bukur që përdorte. Unë personalisht kam marrë mësim në gjuhën arabe prej disa dietarëve për shembull, disa hoxhallarëve sirian dhe njëri prej tyre më thotë, nuk e kam ditur dhe nuk e kam kuptuar kur që Sheikh Abdulkader Arnauti ishte shqiptar nga mënyra se si e fliste gjuhën arabe. As bukur e ka folur. Tamja duke që ishte jo arab. Por s'ma merr të mendë, domethënë që të ishte i huaj. Dhe vonë kishte marrë vesh që ishte pse në mënyrën se si ligjëronte, mbante mësimet ose mbante hutbet në ditën e xhuma, ishte nga njerëzit e rrallë që mund ta kuptoje ose mund të gjeje ndonjë gabim. Është vështirë të gjeje gabime në të folur, pra në gjuhën arabe. Dhe ti kur thua në gjuhën shqip ai fliste mirë, shiko, fliste mirë, mund themi ashtu sikur na përshtatet ne dëgjojmë diçka për një dietari. Por realisht, forca e ti shprese ka qenë në gjuhën arabe. Pa dyshim. Dhe, Hoxh, duke qenë se e përmendët se në Damas ka pasur shqiptar një lagjet të Arnaudve, pra kishte dy lagjet të shqiptarve. Si mbante ai, kishte aktivitete me shqiptarët tjerë dhe kishte lidhje me vendlindjen, me Kosovën, me studentët që vinin, që shkonin në Damas, apo që ktheheshin pastaj në Trojë shqiptare? Si atë ishin aktivitetet e ti në këtë aspekt? Pa tjetër që kishte lidhje. Sa ishte ai vetë i ri, fillimisht ai ka marrë diturinë, se unë fola shkurt faktikisht në fillim, ka marrë diturinë nga hoxhallarët shqiptar. Për tyre Suleman Gavoçi dhe të tjerë në disa rregulla të sintaksës arabe, gjuhës arabe apo fikut Hanefi, rregullave të fikut ose usulit të fikut Hanefi para se të kalonte domethënë tek hoxhallarët arab dhe mundohej gjithmonë të mbante lidhje të mirë me të gjithë domethënë me të gjithë shqiptarët. Madje ishte prej njerëzve që e kishte zakon, duronte fjalët që vinin prej tyre ose mundimet që vinin prej tyre, vetëm që mos të prishte atë, domethënë lidhjen me shqiptarët. Më vonë pastaj kur bëhet hoxh i madh, bëhet dietar i madh, gjithmonë dihet qoftë haxhilerët, haxhin, qoftë studentët që kalonin fillimisht, domethënë Turqi, Damask, Jordani, apo Damask, Saudi, apo Damask, vend të tjera, do kalonin, kur kalonin Damask, ishte pa mundur mos të vizitonin Sheikh Abdulkadri. Këte dëshmojnë edhe hoxhallarët në Kosovë, hoxhallarët në Shqipëri, hoxhallarët në Maqedoni, hoxhallarët ku janë sot, do thënë, trevat e shqiptarve, po edhe të huaj gjithmonë, do të ndalonin tek Shehu për të marrë këshilla prej tij, për të mësuar prej tij, sa do pak qoftë, do më thënë, dhe mbi të gjitha, ai jo vetëm që i mbante afër, jo vetëm që i afronte njerëzit, i bënte për vete, por dhe i ndihmonte ata ai sa kishte mundësi. Në fillimet e veta vetë ishte hallexhi, vetë ishte nevojtar e megjithatë e gjente mënyrën për t'i ndihmuar. Nuk mbaj mend të ketë kaluar, ketë shkelur në Damask një prej nxënësve shqiptar dhe mos ketë marr diçka sadaka ose lëmosh nga shqipt. E kishte të pamundur që mos i ndihmonte shqiptarët pak ose shumë qoftë në varësi të rrethanave. Po, dhe Hoxha ka qenë i njohur për mënyrën e shpjegimit të fesë, si me thënë, për popullin në mënyrën që populli e kuptante. Pra, sidomos për shqiptarët që nuk kanë pasur rastin të shkojnë në Arabinë Saudite, të mësojnë fenë atje, pra ka qenë i njohur për mënyrën e shpjegimit të fesë në mënyrën që populli e ka kuptuar, apo jo? Në mënyrën e pesë, nuk e kuptova, çfarë ishte pesë? Në mënyrën që populli e ka kuptuar, e ka shpjeguar fen thjesht në mënyrën se si populli që nuk ka pasur lidhje me vizitat në Arabinë Saudite, pra gjithsesi është më e vështirë, në atë kohë ka qenë më e vështirë për ta kuptuar. Shehu gjithmonë zbaton se sunetin e pejgamberit alayhisalatu wassalam për të qenë njëri modest në mënyrën e jetesës,
por dhe i thjesht në mënyrën e komunikimit. Nëse do të fliste nga ana akademike, që janë pak ata njerëz që kanë dëgjuar shehun të flasë në gjuhën akademike të gjuhës arabe, shehu nuk ishte lidhe më me thjeshtësi. Kishte një gjuhë perfekte të gjuhës arabe. Pa. Kurse, përsa i përket studentve në fillimet e veta, që jetë të këshillat përgjithshme, mundohe gjithmonë të artikulonte një gjuhë të thjeshtë, sepse ky realisht ishte suneti i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ndërkohë pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte njeriu më i ditur në gjuhën e Qurayshve. Një njeriu që fliste më pasur gjuhën e Qurayshve. Dhe kur donte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të fliste me fjalë që nuk i kuptonin të tjerët me fjalë, e kishte të mundur, por jo në komunikim me njerëzit, me masën e qertë të njerëzve, fliste atë gjuhën që e kuptonin të gjithë njerëzit. Fliste qartë, fliste pasër, ishte i kuptueshëm, avash avash e përsërisë fjalën, ashtu dhe shehu i nderuar e zbaton të këtë sunet pejgamberit alayhi sallam në formën më të mirë. Po, dhe hoxhë përmendë që pothuaj se secili hoxhë nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, gjithandej që ka kaluar andej ka takuar këtë dietar, na thuaj çfarë ju këshillonte ai kur e takonit, kur shkonit për shpejt e shpejt të merrni ndonjë këshill nga ai? Vallai, nga këshillat e shit, subhanallah, ishin të njëjta për të gjithë. Nuk mbante me hatër njëri, nuk nënçmonte njëri, dhe kryesi gjithmon mesajji kryesor ishte uniteti, ishte bashkimi. Do këtheni në vendit tuaj, thotë, sidomos shqiptarve të Shqipëris, por edhe shqiptarve të Kosovës, me shqiptarët e Shqipëris e kishte problemin të çështja komunizmit. Pa. Kurse me shqiptarët e Kosovës, studentët e Kosovës, më tepër kishte me unitetin që duhet kenë moxhallarët e vjetër atje. Dhe, domethënë gjithmonë këshillat e tij ishin të qëndroni të bashku me njëri tjetrin, të gjeni mënyrat e bashkëpunimit me njëri tjetrin, forconi urat e bashkëpunimit me njëri tjetrin dhe mos shikoni këto gjëra, ky është hoxhi i vjetër, ky është hoxhi i ri, ky është më pak i dishëm e ky është më i dishëm, mos u mburrni, mos shikoni veten tuaj sikur të jeni dikushi. Por të gjithë bashkë ne plotësojmë njëri tjetrin, të jemi një trup i vetëm, sepse çështja nuk është se cili prej nesh do ftojë tek vetja e vet, se cili prej nesh do ftojë tek feja e Zotit, dhe që kjo feja e Zotit të përhapet kudo, atëherë duhet që ne të jemi të bashkuar dhe të kemi unitet. Dhe kur të ketë keq kuptime mes nesh, të jenë të mbuara, të jenë të mbyllura, dhe jo të shfaqim keq kuptimet që tek njerëzit kuptohet sikur ne nuk shkojmë mirë me njëri tjetërin, sepse nuk do të kemi mënyrë force, nuk do të forcohemi asnjëherë dhe nuk do të kemi vizion të përbashkët për të ardhmen tonë, por se gjithë secili pastaj do të shikojë vetë veten e tij dhe për rrëdhoi feja e Zotit nuk do përhapet siç duhet dhe dëmi nuk është më te individi, por është te vetë feja Allahu xhele xhelal. Pra ky ka qenë në një farë mënyrë edhe kontributi i tij për vendin ton, për shqiptarët kudo që janë, pra duke këshilluar njerëzit për të qenë të unifikuar, të jenë të bashkuar. Pa tjetër, madje një prej këshillave të ti që vazhdimisht e ka përsëritur, ka qenë dhe kjo, të ktheheni në vendin tuaj dhe të çlironi atë vend nga ignoranca me dituri, të mësoni njerëzve të vërtetën, të mësoni njerëzve fen e Zotit. Në një anë, nga ana tjetër, kur të ktheheni, mundoni të çlironi njerëzit nga varfëria, të çlironi njerëzit nga fukaralloku, që do të thotë të keni në gjuhën moderne sot, të keni plan, projekte konkrete të qarta, afatgjate që ju do më thonë të ndërtoni një jetë të vërtet fetare. Dhe jo thjesht mi fjalë u falë në xhami edhe mbaroj kjo çështje. Jo, të parë tanë kanë lënë vakëfe për të menaxhuar. Duhet të investosh në ato vakëfe, pse jo dhe të ripërtërish ato vakëfe apo të sjellësh vakëfe të reja që të gjesh një mënyrë jetese të paktën mesatare për masën e muslimanëve, sepse fukarallëku i bën njerëzit ndoshta të largohen nga feja ose mos të jenë të rregullt në fe apo të kenë probleme sociale dhe shoqërore, pra nga një anë synonte diturinë, nga ana tjetër synonte që njerëzit të gjejnë një mënyrë për t'i larguar nga fukaralloku dhe të jetojnë një jetë më të mirë. Po.
E kemi përmendur pra javën e kaluar, pra kur ishim në takimin e kaluar, se ju keni qëndruar pra në ti pak më gjatë. Na thuaj, e donte shumë Kosovën, vend lindjen, i mungon të Kosova ati? Vëllaj, me thonë drejten, deri sa këshillat e ti për studentët shqiptarë ishin gjithmonë për vend lindjen dhe për trevat e shqiptarëve kryesisht, ai do thotë që e donte vendin e tij dhe vazhdimisht i përsëriste këto gjëra. Dhe në jetën e tij private, me bashkëshorten e tij, ai fliste në gjuhën shqipe. Edhe pse me djemt kryesisht fliste arabisht, fliste edhe shqip, me djalin e madh Sheikh Mahmudin, Zoti mëshirofse dhe i shpër për rahmet, fliste edhe shqip, fliste edhe arabisht, kryesisht fliste arabisht sepse i lidhej edhe çështja e mësimeve dhe studimeve. Kurse me djemët e tjerë kryesisht fliste arabisht, kurse me bashkëshorten e vet fliste gjithmonë në gjuhën shqipe. Dhe kjo do të thotë që ai nuk e harroi as gjuhën e vet, edhe pse kishte të vështirë faktikisht, meqenëse nuk ishte shumë shqiptar, por që ta mbaje gjuhën si një mjet komunikimi brenda shtëpisë me bashkëshorten tënde, do të thotë që ti e don vendin tënd, e don gjuhën tënde dhe nuk e praktikon gjuhën tënde. Po ashtu Shehun e shikojmë që e ka vizituar Kosovën disa herë. Në Shqipëri e ka qenë vetëm një herë faktikisht, sepse Shqipëria në 1991-shin ishte, domethënë deri në 91-shin ishte i mbyllur si vend. Kosova kishte mundësi pak më shumë që të vizitohej dhe e ka vizituar Kosovën disa herë. E kishte breng në vetveten e tij që të mundohej sa të kishte mundësi të udhëtonte atje në Kosovë. Të mundohi të mbante ligjërata, të mbante mësime, të orientonte njerëzit tek gjërat më të mira dhe mbi të gjitha studentët që vinin nga Kosova ose nga Shqipëria, gjithmonë mundohi të shkruante teskien, domethënë një lloj shkrese ku shehu dëshmonte se ky është i aftë apo është njëri i mirë për të ndjekur studime në universitete ndryshme të botës islame, për t'i ndihmuar ata që të ktheheshin pastaj mësues në vendin e tyre. Po, dhe hoqë, përderisa ju keni pasur fatin që të qëndroni me djetarën e madhë Abdulkadir Arnautin, ne si Gjenerata 3-a kemi pasur fatin që djalin e ti të dëgjojmë dhe një hutbe në gjuhën Shqipe në gjamit Prishtinës, në cilën kemi vrejtur se atë që thate dhe ju a i ka komunikuar me djalin në gjuhën Shqipe, nga se edhe nga vetë hutbet e djalit Mahmud Arnautit e vrejsh, kemi vrejtur një gjuhë të vjetër që është komunikuar në, do të thotë, shekull në kaluar një gjuhë të vjetër Shqipe. E ka ndruar të fanatizëm në gjuhën Shqipe që nga koha kur kanë emigruar nga Kosova për në Siri pastaj. Sepse ajo ishte mënyra e vetme për të folur Shqip. Dhe unë mbaj mend mirë që nga 1993-shin, kur për herë të parë, do më thënë, kemi shkuar në Damask, shehu fliste një gjuhë Shqipe pak më të rëndë, pra atë gjuhën e vjetër që ju përmendet. Pastaj, do më thënë, nga që erdhën shumë student, qoftë nga Kosova, nga Maqedonia, nga mirësh mos mi thon Maqedonisa, ajo pjesë e shqiptarëve është, po kështu kanë ngeltësh, s'kemi çati bën. Kufit edhe asë. Nga Shqipëria ushtuan shumë shqiptarë, domethënë nga të gjithë trevat, dhe shehu filloi të përmisonte gjuhën shqipe nëpërmjet studentëve. Dhe shehu nuk i kishte për turp që të përfitonte nga tjerë. Të përfitonte edhe nga studentët e tij, të përfitonte edhe nga nxënësit e tij. Dhe në rasin konkret ka përfituar shumë edhe nga gjuha Shqipe. Shikojmë në 93-94 një gjuhë tjetër të shehut në gjuhën Shqipe dhe në 2002-shin, 2000, 2001, 2002, 2003, ashtu dhe sikur vetë përmendet që në disa ligjërata të gjuhës Shqipe, është një gjuhë pak e përmirësuar nga komunikimi i tepër që kishë me studentët shqiptarë. Dhe madje e ka shfrytzu këtë rast, domethënë, dhe ka përfituar dhe vetë. Madje hoxha dhe vetë djali ti, Mahmud Arnauti, që edhe ai ishte një hoxhi madhë, e ka deklaruar shpesh se ka marrë amanet nga babai, pra nga Abdulkadir Arnauti, të vinë Kosovë dhe të kontribojnë në aspektin e dhënjes së dijes. Gjë që pastaj edhe ka ndodhur sepse janë zhvendosur dhe janë kthyer në Prishtinë familja e Mahmud Arnautit. Pa tjetër, deri sa shehu, Zoti më shëroft,
këshillonte studentët në përgjithësi që të jepni një ndihmë Kosovës, në vendeve shqiptarëve, për t'i ndihmuar, për t'i mësuar kështu më radh, ishte më se normale që këshilla për djalin e tij të ishte më konkrete. Edhe pse ai që pati kismetin, ai që pati rrezikun për me jetu, Zoti më shërof dhe Sheikh Mahmudin, Amin. Vetëm se ai në Kosovë ju tani keni nipin e tij, pra djalin e Mahmudit dhe nipin e Sheikh Abdul Kadir, i cili quhet po Abdul Kadir. Po. Për cilin unë dëshmoj që është prej njerëzve të mirë, prej njerëzve të ditur, prej njerëzve që e donë fenë Allahut Xhelle Xhelalu, dhe është, domethënë, nuk është normale që atë njerëj në Kosovë, studentët apo nxënës Kosovës ta lënë ashtu, domethënë, mos të përfitojnë prej tij. Të përfitojnë prej tij gjuhën arabe dhe diturit të tjera që i ka mundësi t'u jap atyre, dhe domethënë deri, domethënë pak a shumë shkon në vendin e dur edhe emaneti i shekut Zoti Mëshirov, sheku nuk jeton më prej kohësh, djali i Mahmudit nuk jeton më prej kohësh, atëre e keni aty domethënë dhe nipin e tij që mund të përfitoni prej tij dhe kjo është diçka shumë e mirë për të çuar në vend dhe emanetin e shekut Zoti Mëshirov. Po sigurisht. Dhe hoç do doja tani të dalim pak tek privatësia e dietarit në aspektin e adhurimeve. Çfarë ishte përkushtimi i tij në këtë drejtim? Shehu Zotë me shëroftë nuk është quhej për ndonjë adhurim i veçantë në raport me tjerët. Por ka diçka që unë du të sqaroj. Pa. Njërzit kujtojnë se adhurimi është vetëm kur ti falë 200 rekatën dit, ose agjëron një dit po dhe një dit jo dhe kjo është adhurimi për te. Zotë e bërin Shehu Abdul Kadrin njëri ditë. Por në përmit saj dije, që na ja ka dhënë edhe studentëve të vet, ne kuptum që adhurimi i vërtet i Sheikh Abdul Kadir Arnautit ishte përtej farzeve, përtej syneteve, që ai vazhdimisht falej namazet, farze, synete, agjërimet, domethënë Ramazani dhe synetet, agjërimet e përgjithshme që pak a shumë njihen tek muslimanët. Adhurimi më i mirë i Sheikh Abdul Kadrit ka qenë punimi me bishtem su. Gjë që është shumë vështirë ta veprojnë shumë ulema, shumë hoxhallar, shumë dietar, jo vetëm bashkohor, por edhe në historinë islame. Të punosh me diturinë që ti ke mësu është shumë e vështirë, nuk është kollaj. Sidomos për dietarët që kanë në kokën e tyre shumë dituri. Atëherë unë mund të them këtë, që Sheh Abdul Kadri ishte shembull në dy gjëra. E para, ishte shembull në punimin e gjithçka që ai dinte, qoftë prej ajeteve kuranore, qoftë prej haditheve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ishte shembull në të njëjtën kohë për sëmundjet e zemrës, kurimin e vetvetes nga sëmundjet e zemrës. Nuk ishte inat njëri, nuk ishte zili njëri, nuk ishte smir njëri, nuk xhelozonte askënd, nuk ishte armiqësi me njerëzit, nuk i urrente njerëzit, madje duronte mundimet që vinin prej tyre. Dhe po të shikohet në transmetimet e hadithëve të pejgamberit alayhi salatu selam, ky është adhurimi më i mirë. Nëse ka kom lejonit t'ju ilustroj një shembull profetik për kjo. Kemi rastin e Abdullah ibn Amr ibn al-Asit, i cili na tregonte se një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi se tani në xhami do të futet një njeri që do të jetë nga banorët e xhenetit. Dhe u fut një person që nuk ishte nga sahabët e shquar. Ditën e dytë tha të njëjtën fjalë dhe u fut i njëjti person. Ditën e tretë tha të njëjtën fjalë dhe u fut në xhami i njëjti person. Atëherë Abdullah ibn Amr ibn al-Asi gjeti një mënyrë se si ta shikonte, ta përgjonte nga afër jetën e këtij personi, të cilin kishte, për cilin kishte dëshmuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ai ishte nga banorët e xhenit. Dhe i mori leje që të flinte në shtëpitë të tij, ti ishte mysafiri i tij 3 netë rresht, dhe pastaj tha, nuk kam parë tek ai person ndonjë diçka të veçantë. Namaz nate, nuk falte, por kur i dil të gjumi, ashtu si ishte shtrirë, e përmend të Allahun Xhelle Xhelalu. Nuk qohe të merë të abdes, dhe as të falte namaz nate, si kur këta të tjerët. Të nesërmen e natës së tretë, e pyt Abdullah ibn Amr ibn Asi dhe i thot, pashtë madhin Zot në trego, qëfar pune bën ti që të meritosh dëshmin e profetit sallallahu alajhi wasallam për të qenë nga banorët e xhenit. Hadith është i gjatë faktikisht, po do të mbyllë me kash, po i thot, unë sa herë që flej gjumë,
nuk kam në zemrën time asnjë lloj problemi me këto prej muslimanëve. Pra nuk kam inat, nuk kam smir, nuk kam asnjë lloj problemi. Pas e thot, wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allah. Dhe unë nuk kam smir askën prej muslimanëve për një mirësi që ja kishte dhënë Allahu xhelle xhelal. Atëherë Abdullah ibn Amr ibn al-As ishte nga personat që falë vazhdimisht natën. Dhe ky nuk falej natën dhe tha: "Hiya allati balagat bika." Kjo është ajo shkallë e lartë që ti ke arrit. "Wa hiya allati la nutiq." Dhe kjo është ajo shkallë që ne nuk e arrim dot. Dëgjoni me vëmendje. Një person që falte namazin e natës ankohet duke thënë që nuk arrin dot shkallën e lartë që kishte arrit, që kishte arritur një person që nuk falte namazin e natës. Çfarë ishte ajo? Pastrimi i zemrës. Pa. I till ishte Sheikh Abdul Kadri në gjithë jetën e vet. Masha. Nuk mbante hatër me njerëzit. Pranonte këshilla dhe nga njerëzit, nga më të thjeshtë. Na bën halal fote. Allahu trujt, inshallah se përsërisim më, nëse je ke pasur një problem me ne e kështu me radhë. Njëri i pastër në mendimet e tij, njëri i pastër me zemrën e tij. Ky është adhurimi i vërtet për cilin dëshmon pejgamberi s.a.s. se njeriu mund të fitojë me këtë xhenet. Po. Dhe sigurisht hoxha ka shkruar edhe libra të shumë gjatë jetës së tij. A mund na përmendni disa prej tyre? Shehu zakonisht jetën akademike të vetën e ka pasur në recenzimin e librave fetar. Libra si libra autorial, pra ai ka qenë vetë autori i librave, janë pak faktikisht dhe nuk janë libra voluminos, nuk janë libra të mëdhenj. Dhe gjithmonë thonte që duke qenë se dietarët islam kanë shkruar në të gjitha temat e fesë, atëherë për brezin e vonshëm sot ne duhet të punojmë në formë akademike për të nxjerrë domethënë hadithet e sakta nga të doptat, për të sqaruar gjërat e paqarta që dietarët kanë thënë në këto libra për brezin e vonshëm, të cilët janë domethënë një brez jo si brezet e parë, kanë të vështirë ti kuptojnë të gjitha temat. Dhe kjo ka qenë domethënë ajo pjesa kryesore e shërbimit. Libri më i famshëm i tij ku ka dhënë më tepër shërbim, ka qenë Xhami el-Usul, ku Imam Ibn al-Athir al-Jazari ka përfshirë hadithet pas të fikut kryesisht, ka dhe hadithe të akides dhe të moralit dhe të etikës dhe të historisë islame, por kryesisht janë librat, janë hadithe të fikut, ku është munduar të kapë bazat, hadithe të bazë të transmetuara dhe të jetë do më thënë referencë për fukahat, për juristet islam dhe për dietarët islam. Dhe ka qenë tahkiku, recenzimi, dhe sa ka qenë gjallë shehu, për edhe sot vazhdon tjetë, recenzimi më i mirë që është njohur për këtë libër. I ka bërë shërbime akademike dhe plot librave të tjerë, por kjo ka qenë libri i parë me cilin është njohur në arenën ndërkombëtare, pra themi në botën islam. Po, dhe që ndroj gjatë gjithë jetës së tij në Damas, si ishte pjesa tjetër e jetës dietarit të mirë njohur deri në moment të vdekjes tij? She ka ardhur ofertat të ndryshme që e të vendet oferti ka ardhi kur ka qenë rektor i universitetit me të në tasë të shihu e ka refuzu. Po, hoqë, nuk ka pranu që të jetë arabisë nga se pati një ndërprerje do të jetë dhe nuk ju dëgjuan. Po, atere. Po. Shefu i ndërum po. Ka pas oferta të ndryshme për të jetuar në vende të ndryshme, qytete të ndryshme të botës arabe. Ofertat e para kanë qenë nga vetë Sheikh Ibn Baz i Zotit Mëshiroft, dikur herët ka qenë rektor i Universitetit të Medinës dhe më vonë mufti i Arabisë Saudite. Në dy rastet e ka refuzuar Sheikh Abdul Kadri jetesën dhe mësimdhënien në Universitetin e Medinës për arsye të veta që nuk kemi shumë minuta ti shpjegojmë takni. I kanë bërë oferta në vendet të tjera, në Kuwait, i kanë bërë oferta në Imarate, i kanë bërë oferta në Katar, i kanë bërë oferta në vendet të ndryshme, për nuk ka pranuar. Edhe pse ka pasur probleme me diktaturën që kanë qenë instaluar në Siri,
Megjithatë ai preferonte gjithmonë Damaskun dhe thonte jam mësuar këtu, kam jetuar këtu, kam shërbyer këtu dhe shpresoj nga Allahu xhelel xhelalu që të më marr shpirtin këtu. Dhe ashtu ndodhi. Zoti bëri të mundur që të vdes pikrisht aty ku kishte dëshirë në Damask. Allahu mëshiroft. Dhe Hoxh, të falenderoj shumë për këtë takim, për këtë bisedë, për këto rrëfime që na i sollet mrekullueshme për Hoxhin e madh Abdulkadir Arnautin. Allah ju shpërbleft dhe ju, Allah ju nderoj. Amin, amin. Faleminderit edhe një herë. Ishte pra Hoxha Mustafa Tërniqi që na foli për një bashk vendas, pra për një dietar që ka preardhje kosovare e që bëri shumë punë në botën islame dhe për umetin e muslimanëve, pra një prej dietarëve të mëdhenj të hadithit të fjalës së Muhamedit alayhiselam. Padyshim. Dhe kur jemi vegim këtu te puna e dietarëve apo edhe të njerëzve të cilët e kanë lënë Kosovën edhe Shqipërinë dhe kanë kaluar në Siri për shkak të rrethanave të regjimeve të atëhershme, ç'ishte puna e 100 vjeçarit nga Shqipëria, nga Siria që ishte kthyer në Shqipëri këtë ditë, apo në fakt po është kthyer më herët. Po nuk kemi shumë informata të detajuara, por ajo që dihet është ka qarkulluar në rrjetet sociale, veçanërisht në rrjetin social në Twitter, një video ku një 100 vjeçar është kthyer nga Siria në Shqipëri. Ky 100 vjeçar kur ka qenë më i ri, fillimisht ka emigruar nga Shqipëria për në Siri, duke dashur të ikë regjimit të Enver Hoxhës, pra regjimit komunist në cilin feja ishte ndaluar plotësisht. Andaj familjet fetare për të mbajtur fen, shumë prej tyre patën zgjedhur që të shkojnë dhe kanë emigruar në Siri. Andaj edhe ky 100 vjeçar duke qartë sigurisht pati shkuar në Siri dhe tashmë është kthyer në Shqipëri, ndërkohë që në momentin që shqiptarët kanë emigruar, e kanë shuar Shqipërinë si shkak i mbajtjes së fesë në vende të tjera, regjimi komunist i Enver Hoxhës u ka tërhequr shtetësinë. Zot kanë mbetur pa shtetësi shqiptare, pa dokumenta dhe disi kanë mbetur përjetësisht në vendet në të cilat ata kanë emigruar. Dhe e veçanta e këtij njeriu ishte se ky u kthye në Shqipëri dhe rimori shtetësinë shqiptare, që ishte pra duket mjaft, në pamje atje. Ishte mjaft emocionale sepse kur e merr shtetësinë, kur e merr pasaportën, thotë atë sa kam ymër, jam shqiptar. Dhe kur urohet pra për që mori shtetësinë, mjaft emocionale shihet edhe me familjen e tij. Pra është duke puthur pasaportën. Po, ishte mjaft emocionale për këtë njeri sepse emigrimi shqiptarëve nga Shqipëria dhe nga Kosova për në Siri pati filluar bujarqën në vitet pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë në 1913, kur atëherë forcat serbo-malazeze patën filluar që të deportojnë në Kosovë, sulmojnë Kosovën, veçanërisht pjesën e Pejës, ku ka pasur masakra të shumta në shqiptarë, me mija shqiptarë janë masakruar dhe që nga ajo kohë, për shkak të pasigurisë dhe për shkak të mbajtjes së fesë më vonë gjatë ardhjes së regjimit komunist, thuhet se me qindra mija shqiptar kanë emigruar në vendet islame, konkretisht në Sham, në Siri, në Damas, që e përmendi edhe Hoxhë Mustafa Tërniqi, që ka një lagje, pra lagje Arnautëve, atë shumë ka pasur shqiptar që kanë emigruar nga Kosova dhe Shqipëria, dhe ishte shumë emocionale të shohim një të moshuar 100 vjeçar që është kthyer pas shumë dekadash në Siri, është kthyer në Shqipëri dhe arrin të rimarr shtetësinë atë që i ka takuar gjithmonë pra. Sigurisht. Mirë, dhe ne tani do të ndrojmë temë. Në fakt do të kalojmë tek materiali i përzgjedhur për ditën e sotme një prej në fakt ishte edhe një prej mesazheve të Abdulkadir Arnautit, çështja e unitetit që duhet të qëndrojnë njerëzit të bashkuar, dhe në vazhdim të dashur miq që do të ndjekim materialin që flet për unitet. Uniteti është flamuri i të gjithë besimtarve dhe në nënhijen e unitetit, ata mund të ecin përpara e të përballen me këtë. Asnjë musliman nuk është i dhimbësur as nuk ka keqardhje për islamin nëse nuk e di dhe nuk e do unitetin islam. Po ashtu, asnjë musliman nuk e ka kuptuar madhështinë e dinjitetin e islamit nëse nuk kupton madhështinë e unitetit. Lidhja mes besimtarve duhet të jetë vëllazërore
dhe jo armicore dhe as indiferentizëm, pra besimtarët janë vlezër me njëri tjetrin dhe kuptimi i dy gjendjeve të tjera. Pra armicia dhe indiferentizmi tregojnë se besimtarët nuk duhet të kenë këto cilësi ndaj njëri tjetrit. E nëse lindin mos marveshje ose veprime të paligjshme, duhet që mes tyre të vendoset paqja. Historia na tregon se çdo shoqëri e cila vetvetes i ka vënë si obligim unitetin, bashkimin, vllazërimin, respektin reciprok e mosprëqarjen, tolerancën në mesin e tyre, e tilla ka shënuar progres, është avancuar në të gjitha aspektet jetësore. Ndërsa në anën tjetër, çdo shoqëri e cila ka pasur përqarje, armiqësi, ndarje të padrejta sociale apo edhe vllavrasje, në raste të tilla këto shoqëri kanë ngelur prapa. Edhe nëse ju qasemi dhe i studiojmë burimet e kësaj feje e me tekst të veçantë Kuranit famlart, e shohim qartë se Zoti fuqiplot në të gjitha ato ajete që ka folur lidhur me këtë temë, na ka urdhëruar për unitet e bashkëpunim dhe na ka ndaluar nga përqarja dhe ndastit me njëri tjetrin. Me qëllim që ta forcojmë unitetin mes muslimanve, Zoti i Madhërisëm për të na mësuar në koordinim e në unifikim, na obligoi të jemi të organizuar jo vetëm në çështje të dunjas, por na bëri obligim që edhe disa ibadete të kryejmë e kultivojmë në mënyrë kolektive të organizuar, vetëm e vetëm për të mbjellë tek ne frymën e unitetit dhe ta mishrojmë tek ne punën e përbashkët kolektive, siç janë namazi i xhumas dhe ai i bajrameve, që nuk mund të kryhen vetëm, por mund të manifestohen vetëm kolektivisht pranë njëri tjetrit. Pastaj na bëri obligim tjetër që duhet të kryhet një herë në vit, që është agjërimi i muajit Ramazanit, ku të gjithë muslimanët e botës të unifikuar dhe në të njëjtën mënyrë i respektojnë normat ose rregullat e agjërimit të syfyrit dhe iftarit bashkërisht. Gjashëm, e kemi edhe obligimin e haxhit, që është obligim një herë në jetë, ku të gjithë besimtarët anëkënd globit me të njëjtin petk, në të njëjtin vend dhe në të njëjtën mënyrë, pa u dalluar udhëheqësi nga qytetari, as i pasuri nga i varfri, as ushtari nga gjenerali, shkojnë dhe kryejnë këtë obligim jetësor, duke manifestuar në formë të përkryer unitetin dhe vëllazërimin e sinqert. Por edhe gjatë kryerjes së ibadeteve manifestojmë unitetin tonë. Kemi një Zot, i përmbahemi një libri, Kuranit, e pasojmë një të dërguar, Muhammedin alayhi salam, dhe kemi një kibël, një orientim gjatë namazeve tona, që të gjitha këto elemente padyshim se japin porosinë e fuqishme se ky umet ka vlerë vetëm si i bashkuar. Në të kundërtën, mbesim në greminën e thellë të përqarjeve e armicive, të cilat fatkeqësisht mund ta rëndojnë gjendjen e muslimanëve kudo që ata jetojnë. Bashkimin ton duhet ta shprehim dhe ta dëshmojmë përmes punës së përbashkët, përmes aktivitetit të përbashkët, përmes bashkëpunimit në punë të mira. Nuk mjafton vetëm respekti ndër vëllazëror, nuk mjafton vetëm uniteti pa punë. Është urdhër prej të Madhit Zot. Ndihmoni mes vete në mirësi dhe devotshmëri, e mosni në mëkate e armiqësi. Surja Maide, ajeti 2. Nëse e shikojmë historinë e pejgamberit alayhis salam dhe bëjmë një kthim prapa në jetëshkrimin e të dërguarit të Allahut, paqja qoftë mbi të, gjejmë se ai vërtet ishte individ, por tërë jetën i akushtoi të mirës kolektive. E filloi misionin e tij si vetëm, qetësi me përkrahje hyjnore, por e kishte fare të qartë se porosia dhe amaneti i tij nuk shkonin në vend pa e ngulitur në mendjen e njerëzimit ndjenjen e dashamirësisë dhe të vëllazërimit. Për këtë arsye gjejmë se pjesë e pandashme e misionit të tij si i dërguari i Allahut ishte edhe uniteti dhe bashkëpunimi në punë të mbarë. Dhe në fund, duhet ta kemi të qartë se duhet të jemi të unifikuar edhe gjatë muajit Ramazanit, ta çmojmë familjen në këtë muaj, shoqërinë dhe vendin ku jetojmë, nga se vetëm të bashkuar mund të ecim përpara, vetëm të unifikuar e pa përqarje mund të shërbejmë atë dheut, vetëm me unitet e vëllazërim mund t'i kalojmë të gjitha barierat. Jemi rikthyer të dashur miq në këtë pjesë tjetër të emisionit pas iftarit. Jemi drejt për drejt dhe do t'ju mirpresim edhe juve që të na telefononi për të bashkëbiseduar, të na tregoni se si po kaloni gjatë këtyre ditëve të Ramazanit. Do të bëj një bashkëbisedim tjetër në vazhdim apo jave kim? Po, mbëjarë tashmë pas videolidhjes së parë që ne patëm Hoxh Mustafa Tërniqin, një
ngjarje, një përshkrim emocional i jetës dietarit më i njohur Abdulkader Arnautit. Tashmë do të tentojmë të bëjmë një videolidhje tjetër me sociologun Walter Nasufi që ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Walter, po dëgjojmë? Po dëgjojmë. Përshëndetje. Përshëndetje Walter, si po kaloni këto ditë atje? Po mirë, ka dhe zotin, por dhe si mirë, ju e si keni qenë? Mirë ka dhe zotin, mirë shumë, këto ditë me duke tentuar që të shoqërohemi sa më shumë me shikuesit tanë për mes emisioneve të drejtë për drejta dhe videolidhjet, si kur kjo e sot mja me ju, pa dyshime e bëjmë mjaft interesante. Atëherë, Walter, na të regoni lutem, si keni të organizuar aktivitetet këto ditë atje? Po, duke pasur parasysh situatën në të cilët ndodhemi, domethënë për koronavirusin, nuk është një situatë e cila ndryshe nga vitet e tjera, Ramazanin e presim ndryshe. Dihet që xhamit janë të mbyllura. Po. Edhe ne besimtarët, të cilët agjërojnë mundohen që këtë Ramazan ta marrin agjërimin në shtëpitë e tyre. Kështu që në krahasim me vitet e tjera ne jemi munduar që ta largojmë këtë situatë e cila na ka kapluar. Edhe përderisa, domethënë shteti apo vetë si thua shoqëria këtu domethënë ndrysh shoqëria këtu në Amerikë po është më si thua si zhvillohet në përgjithësi jeta fetare në Amerikë, Walter? Në përgjithësi, jeta fetare në Amerikë, kemi po të shikosh të më dhe numër në besimtareve në Amerikë, janë diku tek 3 milione e 500 mil, dhe më dhe në rreth 1% e popullsisë në Amerikë. Pa. Po pavarësisë kësajtë, numri xhamive në përqindje me popullsinë është më i lartë. Po, liria fetare, të drejtat e manifestimit të fesë është në nivel? Po, liria fetare është goxha në nivel, dhe nësë kush edhe nuk të pengonë që t'i kryesh të më dhe në fesat fetare, sepse dihet që këtu nivelli demokracisë është më i lartë në krahasim me vendet e tjera. Pra njihet për demokraci, njihet për të drejtat e dhe liritë fetare, pra kërkush nuk i pengon njerëzit që të falin, apo kërkush nuk i thot që pse ti falesh, ose edhe kur është fjala për shembull tek veshja, që sepse këtu ka shumë kultura të ndryshme. Pa. Për shembull kultura azjatike, apo afrikane, dhe secili mban atë veshjen e kulturës së tij, domethënë që e ka përcjellur nga vendi i vet. Edhe kërkush nuk i thot që pse ti e vesh kështu. Pra kjo bën që niveli i kulturës apo i respektimit të drejtave është i lartë dhe askush nuk thot kur gjë. Po. Dhe Walter, ajo çka do doja të di në këtë rast me që ju jeni duke jetuar në Amerikë, por edhe jeni sociolog dhe kjo na intereson edhe pjesa e ndikimit nga këndi sociologjik i Ramazanit tek njerëzit. Po, Ramazani në fakt vjen si një lloj rikujtimi i rëndësisë së familjes. Për shkak se përderisa është një ritual grupor apo shoqëror, kjo bën që ai të ruaj disa vlera të rëndësishme në familje, ose të rikujtoj disa vlera të rëndësishme në familje. Pa. Pra,
për shembull kur është fjala tek iftari që njerëzit tek iftari po edhe tek syfyri që njerëzit mblidhen për të hangur ushqim. Kjo bën që të mbledhi harmoninë familjare. Pra njerëzit janë më të unifikuar, domethënë në Ramazan se sa ditët e tjera. Pra ka një ndikim të tërësishëm në shoqëri. Sidomos domethënë tek ata të cilët e mbajnë Ramazanin. Edhe nga ana tjetër, një besimtarit apo ai që e mban Ramazanin i përkujton njerëzit që janë të varfër për shembull. Sepse kemi sot njerëzit domethënë ke diku tek 1 miliard njerëz që vuajn nga varfëria. Edhe përderisa kemi kaq shumë varfëri në botë dhe kemi kaq shumë pabarazi shoqërore në botë, duke ndenjur besimtari me orë të tëra gjatë ditës që nga linja e diellit e deri te perëndimi i diellit, e bën që të vihet në këpucët e njerëzve që janë të varfër. Pra tek solidariteti, tek bujarija. Pra Ramazani njerëzit i bën më bujar, i bën më solidar. I gjithashtu vën një harmoni jo vetëm në familje, por një harmoni në grup edhe në mbar shoqërinë. Vjen edhe si një lloj organizuesi në shoqëri, sepse përderisa ka disa rregulla, për shkakun siç është ushqimi, ndalja nga ushqimi ose kjo hëngërja në mëngjes, syfyri edhe çelja në darkë, janë disa rregulla të cilat kanë njeriu e bën më organizativ në jetë. Gjithashtu e bën edhe e bën një lloj më aktiv në jetë, më pozitiv në jetë. Edhe kjo pasaj lë gjurmë të mëdha, domethënë tek individi, edhe bëhet një leve e rëndësishme pasaj në shoqëri. Pra vendos Ramazani disiplinë tek njerëzit? Po është një lloj discipline. Në një aspekt, po nga aspekti tjetër është edhe një lloj, përveç purifikimi shpirtëror që ka Ramazani nga aspekti fetar, po edhe nga aspekti shoqëror, është kjo pjesa e harmonisë shoqërore që fut tek individi. Forcon raportet edhe mes njerëzve, forcon raportet mes njerëzve, sidomos në familje, sepse sidomos tani në këtë kohë që të koronavirusit, që njerëzit janë më shumë në shtëpi sesa jashtë. Po. Kanë më shumë kohë domethënë të rrinë me njëri tjetrin dhe gjithashtu kanë edhe më shumë kohë që ta kujtojnë Zotin, edhe si pasojë kësaj ata domethënë bëhen më të vetëdijshëm për përgjegjësitë që kanë. Po. Edhe si familjar, për shembull, fëmia për prindër për fëmijën, edhe kështu me radhë. Po, dhe në këto kohë pandemie që përmendët të koronavirusit, ku njerëzit janë të shqetësuar për shëndetin e tyre dhe të familjarëve të tjerë, ndikon Ramazani në qetësimin e besimtarëve, lidhja tyre me Zotin, prehja shpirtërore që gjejnë në Ramazan, që pastaj të reflektoj pozitivisht edhe në situatat jo të zakonshme, si që është pandemia COVID-19. Ndikon besimtarëve... Ramazani në këto muaj ndikon më shumëti, pra është ajo pjesa e kohës ku njeriu është më lidhur me Zotin. Pra është më shumë optimist me jetën se sa asnjëherë tjetër. Pra krijon një stabilitet, një qetësi. Ka krijon një stabilitet shpirtëror edhe një lloj harmonie midis individit, midis egos së tij, po nga ana tjetër domethënë edhe në raport me familjen dhe shoqërinë. Pra pozitiviteti, optimizmi për jetën është shumë i lartë. Edhe megjithëse neve domethënë shmangim nga ushqimi, po kjo nuk do të thotë që neve bëhemi astek domethënë nga aspektet e tjera të jetës. Pra kjo është ajo ndryshueshmëria, nëse themi me praktikat e tjera të feve të tjera. Po,
Dhe duke qenë se that këtë Ramazan pra besimtarët po e mbajnë në shtëpi pra të ndalur nga aktivitetet fetare në xhami, keni një uri për aktivitetet të ndryshme, jeni në kontakt me besimtarët tjerë veçanërisht shqiptarë përmes ndoshta videolidhje edhe si kjo që po realizojmë ne në këtë kohë, mbajnë aktivitetet të ndryshme fetare përmes lidhjeve të ndryshme kështu aplikacioneve, rrjeteve sociale? Nuk është se kam shumë lidhje, por më aq që se kam marrë vesh dhe kuptuar. Po. Në këtë Ramazan, ndryshe nga Ramazanet e tjerë, kjo pjesa e lidhjeve online, siç është edhe aplikacioni Zoom Meeting, është një lloj alternative, një lloj mundësie që u ka dhënë njerëzve për të komunikuar me një grupe të mëdha, për shumë, me disa pjestarë, për shumë, nëse, ose jo vetëm shoqëria, për shumë, që lidhe me disë njëri tjetërit, po edhe organizatat ndryshme që majnë, për shumë, ligjerata fetare. Po. Ose dhe lidhe tjera, për shumë, online përveç këti të aplikacionit që përmenda unë. Po, pra në kohën kur ato aktivitetet fizike janë ndarë në xhami, pra besimtarët kanë pasur rastin që përmes këtyre aplikacioneve, një prej tyre që e përmendët edhe ju, të mbeten, të vazhdojnë të këshillohen mes tyre dhe ato këshillat e nevojshme për Ramazan ti vazhdojnë edhe përmes mënyrave online. Po, patjetër, do të thonë është mundësi që sot në e ka dhënë teknologjia si asë njërë tjetër, edhe zhvillimi të teknologjisë ka bërë që njerëzit të jenë më të lidhur pavarësisht nga largësia edhe pavarësisht kësaj situate. Me gjitha të njerëzit i kanë gjetur ato alternativet e duhura për të lidhur edhe për të majtur ligjeratat. Po, dhe e përmendët edhe pandeminë COVID-19, si po menaxhohet kjo situatë, sa janë të përkushtuar vetë besimtarët, sa ka bërë vetë feja dhe Ramazani, që ndoshta edhe prisit fetarë që ti vetëdijsojmë besimtarët rreth kësaj situate? Besimtarët kanë qenë nga të parë të cilët kanë mirë kuptuar urdhrin qëndrimin në shtëpi, pra nuk kanë qenë njerëzit cilën kërë edhe kanë thënë që jo, ne nuk do rrim, por ata kanë ditur përgjegjësinë e tyre që kanë në shoqëri, të parat kanë qëndruar në shtëpi dhe domethënë janë vetë izoluar, pavarësisht se sa të infektuar ka pasur për shembull zona të ndryshme, sepse dihet që në Amerikë vetëm disa zona kanë shumë infektime, po zonat e tjera kanë pak. Po. Edhe me gjithë ato zone kanë pasur pak infektime, pra me gjithë ato besimtarët kanë bërë punën e tyre si qytetarë për të vetë izoluar dhe për të qëndruar në shtëpi. Pra kanë gjetur një mirë kuptim edhe janë bërë shambull, dhe më thënë edhe në krahasime edhe me qytetarët e tjerë. Po, dhe çka pritet, Walter, pasi të kaloj kjo situatë? Si do të ndikoj në fushat ndryshme? Po, është interesante dhe, kur e shikon se të linë ajo pyetje për shumë të qëfar do bëtë mas situate, ose qëfar mund të ndryshojë mas kësaj situate. Edhe nëse shikojmë për shumë, njërë nga ato që e thamat më përpara lidhje online, pra është shtuar më tepër. Nuk do të thotë që neve se kemi pas këtë lidhje online. Po. Por që të tani për shkak kësaj situate, po e përdorim më shumë. Njerëzit kanë gjetur mundësi për shkak që të lidhen online. Pra një nga ndryshimet është kjo. Pra njerëzit do lidhet më tepër online. Pra kjo komunikimin online do jetë më i madh. Pjesa tjetër është që vetëdijësimi tek pastërtia personale. Pra njerëzit janë vetëdijsuar më shumë, edhe megjithëse ne si besimtarë kemi atë vetëdijsimin e higjienës personale, pra pastrimi, si thonë këta që lani duart shpeshherë, neve i lajmë duart, jo vetëm që kur marim abdes, por edhe para apo pas buke.
por që në duke parë që kulturat e tjera apo shtetet e tjera dhe këtu në Amerikë nuk është se kanë praktik të shpesht larë rendurëve, kjo ka bërë që virusit i vedisoj më tepër për pasatinë e brëndshme. Pra kjo është edhe një aspekt tjetër që i ka arritur edhe nivelin e vedisimit të larës së duarve, të pasatisë së brëndshme. Gjithashtu, një gjë tjetër është që ndoshta, fatkeqësisht, njerëzit do të bënë më të ftohtë, po flasë nga aspekti, për shembull, i dhënjes së dorës. Edhe me gjithë se këtu, po flasë në Amerikë, nuk është se ata në vetën fillim e japin dorën, pastaj më ti, nëse jenë për shembull me marrëdhënie pune, nuk e jep më dorën. Por prapë, po flasim edhe në vende që jepet shumë dorë, për shembull si në Shqipëri apo në Kosovë, do ketë një lloj largësie ndërmjet njerëzve, pra do jenë më të rezervuar. Do jenë më të rezervuar nga ky aspekt edhe kjo dhënia e dorës, pra do ndryshojë disa aspekte të kulturave të traditës, për shembull që kanë pasur njerëzit. Nga ana tjetër, kjo aspekti i këtyre i pasaktisë në vendet e punës, për shembull, besoj që aty te dera çdo kompanie do vëj këto që janë që i pasojnë në duar, pra disinfektuese të duarve. Mm-hmm. Pra secila kompani do mundohet që jo vetëm që të respektojë, domethënë pastë nivelin e pasaktisë në maksimum, por që të privojë jo vetëm kur do kaloj ky virus, por që të privojë që të mos bëhet pjesë edhe në ndonjë virus e tjetër. Pra kompanitë tashmë do marrin masa që njerëzit para se të hynë në punë do t'i kenë këto disinfektuese e duarve. Gjithashtu do më thënë kjo niveli i pasërtis do hy do më thënë në atë vetdijen e personale edhe njerëzit do bënë më një lloj si më thënë një lloj frike ndaj virusit që do vijë. Pra shtetet, kurse nga aspekti i shteteve apo nga aspekti i organizativ i shteteve për ruajtjes e higjienës edhe për marrjen e masave ndaj viruseve, jo vetëm ndaj këtij virusi, por edhe ndaj viruseve të tjera, do jenë më të vetëdijshëm dhe do jenë më të përgatitur për viruse që do vinë. Pra, për shembull, thuhet që kjo vaksina e viruse do dalin mas një viti. Po. Por që kur të vijnë këto viruset e tjera, shtetet do jenë më të përgatitura për marrjen e masave, sepse nëse më përpara kemi pasur disa viruse të izoluara, siç ka qenë MERS-i edhe SARS-i. SARS-i në vitin 2002 dhe në MERS-i në vitin 2012, mm-hmm. edhe megjithëse ato kanë pasur një vdekshmëri më të madhe se sa koronavirusi, por nga ana tjetër shpejtësia që parapet koronavirusi është më e madhe. Pa. Kjo bën që frika e shkencëtarëve, po edhe e shteteve, domethënë të qeverive të ndryshme në botë, të rritet më tepër, sepse parashikojnë se do të vinë viruset e tjera që do jenë më të komplikuara se sa ka qenë ky virus. Pa. Pra marrja e masave do jetë më të mëdha. Pra do kemi, për shembull, nëse nëpër aeroporte ke pasur përpara që të kanë kontrolluar për shembull për armë ose që e futur tek ai skaneri. Po. Tashmë domethënë nëpër aeroportet do të vihet tek ajo makina e vogël që të shikon temperaturën. Po. Po. Pra domethënë në çdo hyrje të aeroportit, jo, po edhe nëpër kompanitë të ndryshme do të bëhet kjo, sepse këtu ka filluar kjo praktikë.
Për shembull e këtyre makinave që të masin temperaturën për të parë që a ke shenjat e virusit apo jo. Po. Dhe Valtar sigurisht do donim që të vazhdonim edhe me te këtë bisedë, por kështu janë minutat e kufizuara për bisedat. Na thuaj, e keni afër iftarin atje apo jeni nga mesi i ditës duke agjëruar sot? Po, këtu është gati, domethënë është ora 1:50 e ditës. Ka kohë për iftar. Sepse diferenca është, po ka kohë për iftarin, ne e çelim në 7:40 mbrëmjes. Ëh. Sepse këtë diferenca, domethënë me Kosovën është 9 orë. Ne vetëm me New Yorkun e kemi 3 orë, pra Amerika ka 4 zona të orës. Sepse është shteti i madh për ne. Atëherë ne ju dëshirojmë agjërim të lehtë në këtë pjesë tjetër të ditës dhe të keni iftar të këndshëm, agjërim të pranuar. Faleminderit shumë për këtë inkuadrim. Faleminderit edhe juve, edhe Zot, ju shpërblet me të mira për këtë emision. Edhe agjërim të lehtë edhe juve. Amin, faleminderit. Faleminderit shumë, ishte prava. Faleminderit edhe juve. Ishte kënaqësi. Valtar Nasufi, sociologu nga Amerika. Ndërka që ne do të vazhdojmë tutje, emisionin tonë është koha kur edhe do të mirëpresim telefonues të ndryshëm. Të shojmë kë e kemi tani në linje, e kemi një telefonat. Alo? Alo? Alo, good morning. Përshëndetje, pra e kemi zotri Adem Goranin nga Peja. Po. Ndëruar, si jeni, si po kaloni këtë ditë? Mirë shumë, si zgjedhë Ramazan, mirë po kalojmë shumë. Kemi kënaqësin që jemi në këtë bashkëbisedim. Na thuaj si, po, si po. Ju gjeti Ramazani këtë vit? Shumë mirë për ka. Po? Si është atmosferë? Elhamdulillah, prej Allahit që ma ka mundësu që edhe këtë Ramazan të mbrijë, edhe me shnetë të mirë, edhe me disponim të mirë për mi kry ato obligimet fetare të kërë. Po, dhe në thua e ndëruar, si bëhet atmosfera zakonisht për Ramazan në familjen tuaj? Zakonisht atmosfera në familjen teme është e Ramazanit, që gjithë në gjinojmë edhe ato ibadete që i kem i krymë me iftare, me shifyre, me gjithat, edhe është një atmosferë shumë e gëzueshme e mirë. Po, ju jeni edhe haxhi dhe në thuaj, apo ju mungon shkuarja në xhami, sidomos për namazin e teravive? Po, shumë po mungon, edhe sidomos Peja është e njoftur me xhamat të mirë edhe me hoxhallar të mirë që gjithashtu po më pengojnë. Pra po i mungon kjo pjesë? Po mungojnë xhamati, po mungojnë atë ibadetet që i kombo, namazet e regullta, edhe teravit po mungojnë që letë nuk i kom shu vjetë asni teravit, edhe kom ndikë në aksit madhe. Po, dhe duke qenë se këto ditë pra gjatë... Namazet e natës edhe ato i kemë bo, edhe në pej, jo nuk kanë organizu. Sigurisht. E kështu që u konë shumë atmosfere mirë, atmosfere shëreqme. Po, dhe duke qenë se këto ditë pra gjamit janë të mbyllura, qëfar po bëni ju këto ditë? Po mundohani të zavendësoni sa do pa këto adhurime tashmë në shtëpi? Shqyqo, unë sa i përket qytetit, ajo shumë i zymët se edhe dalja o shumë e kupizume. Peja është e trajtume si një zëllim, shtu që kupizimet jonë shumë rigoroze edhe falë zotit edhe qytetarët për ju përmbahen për shkakt pandemis. Kështu që edhe kontaktet jonë gati të pamundshme me xhamate, me njerëz gjatë Ramazan. Dhe haxhi, këto ditë atmosfera para iftarit sigurisht që po bëhet e këndshme në pej, duke pritur
Samunat, si që quani po, atje. Po, ajo, përveç që aty në Samunave, që mm-hmm. i presin njëtë një margë, kemi edhe gjatë namazit të darkes, mm-hmm. mbramjes, atë edhe përshuhen edhe të ravi, kësi ilahi, kështu që sa do kudo atmosfera pak, po, po për mjësofat, në qatë drejti. Se për ndryshet tjetër, nuk ka diska ndo një manifestime, ato shumë po mungojnë edhe manifestime që organizoshin edhe iftaret edhe gjitha tjera që janë munges. Po, une përjëtëm që mungesën që asaj atmosfere Ramazanit ju përna plëtsoni e sidomos kjo emisioni juj që li është shumë i pëlqyshëm edhe shumë e përcili. Panderit. Edhe me angazimin e juj maksimal e kemi bo që të zavendësojnë të lëtësisht atë atmosferën e Ramazanit që përna mungon. Edhe deset, edhe tash e ndigjova edhe për para këtë hoxhën e ndërum të rëzicin, i cili foli për Abdul Kader Anautin, Anautin po. I cili është edhe bashkëqytetari jonë, edhe kemi pas rast me ndëgju ligjëratat e djalit ti, shumë ligjërata ka dhonë edhe ka përkujtu Abdul Anautin. Mandej, une kom punu si noter në Istog, edhe bendasit e ti kanë arte une për me dhonë dhe deklarata për lidhjen që e kanë pas me këtë shehin e njoftun, djetarin e njoftun, shtu që edhe në përmes që aty në deklarata dhe e kom kuptu, edhe kom pas rrët edhe me ndajt me djalin e ti kom kuptu shumë fende cilat jonë shumë dëvleshme e cilat i përmendi hoxha i nderum edhe shumë më ka entuziasmu edhe më ka nësë. Atëre i nderuar, të falëndirit shumë për këtë inkuadrim, për këtë biset që e sole për shikuesit tanë. Faleminderit edhe juve, ju përgjëzoj edhe po ju lavdoj shumë se emisionet e juja jonë shumë cilume edhe për në zavendësoni atmosferën e gjamis edhe ato mungesave tjera, na nuk pindim të ju pas juve. Falënderit shumë për të fjallë, shumë falënderit. Selam aleikum. Aleikum selam. Pra, zëtri Adem Gorani, një qytetarin ndëruar në Pej, i cili në soldi këtë bised, ishte knatësi, pra normalisht që e patëm në bashkëbisedim. Pa, sigurisht. Dhe Vegim, Prishtina po largohet nga karantina, po jo? Po, Bojar, dhe lajmi mirë që zakonisht ne jemi munduar në këtë emision që të mos i fokusojmë ato lajmet e ngjarjeve në atë aspektin që i shqetësojnë zakonisht qytetarët për të folur për brengat, për shëndetin, për numrin e të vdekurve, të prekurve. E kështu me radhë, ne kryesisht jemi munduar të trajtojmë ato anët e lehtësimeve që kanë ardhur si shkak i zvoglimit të prekurve dhe i tejkalimit të kësaj situate dhe të kalimit në normalitet. Dhe tashmë pas afër dy javësh Prishtina sonte, që nga sonte pra del nga karantina, të paktën kështu ka njoftuar vetë kryetari i qytetit zotri Shpend Ahmeti, i cili përmes një interviste ka thënë se Prishtina hiqet sonte nga karantina, ju lus edhe më tutje që të mos relaksohemi. Sa më të kujdesshëm, të gjitha masat do të relaksohen më shpejt. Për kundër relaksimit, rreziku ende nuk ka kaluar i ploti, andaj kjo është një shenjë mirë se gradualisht përshkojmë drejt stabilizimit dhe normalitetit. Dhe sigurisht që këtë gjendje ka sjellë edhe kujdesi i qytetarëve që janë treguar të matur gjatë këtyre ditëve. Kanë sa do e vështirë se ka qenë, ka pasur edhe një disiplin, një dëgjueshmëri të qytetarëve ndaj institucioneve përkatëse, qofshin ato komunale apo të përgjithshme, ka pasur një vetëdijsim të vazhdueshëm, qoftë nga institucionet, mos flasim që edhe vetë hoxhallarët dhe vetë bashkia islame ka qenë gjatë gjithë kohës e pranishme me këshilla,
dhe vetë imamët, vetë hoxhallarët vazhdimisht kanë qenë të kujdesshëm që të vedisojnë gjematin për rëndësin e qëndrimit në shtëpit, pastërtisë, që edhe ashtu e kemi pjesë të fesë, nuk ka nevojnë ndoshta edhe shumë të flitet në aspektin e pastërtisë, sepse ajo është prezente tek besimtarët edhe jashtë kohës së pandemisë gjithsesi. Dhe kështu arritëm ne në fund të emisionit, sigurisht. Edhe kjo emision, pa dyshim, kaloj mjaft shpejt në shoqëri me videolidhjen e parë që patëm Hoxh Mustafa Tërniqin, si dhe sociologun Walter Nasufi, dhe tashmë po arritëm në fund të këtij emisioni. Të dashur telespektues, këtu arritëm në fund të emisionit të sotëm. Ne do të takohemi sërish inshallah me po këtë emision pas iftarit prej orës 21:30 minuta gjatë ditës së nesërme, ndërkohë që para këtij emisioni do të keni mundësi të ndiqni emisione të tjera të drejtë për drejta që janë që në kuizi diturisë, lexojmë së bashku freskia e Ramazanit dhe ashtu pra në ora 21:30 takohemi me këtë emision pas iftarit. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirëmbëjtje.